Mirdita, ky është edicioni zgjeruar i lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Gjykata e Kukësit do të vendos nesër në orën 9 masat e sigurisë për 23 të ndaluarit në protestën e rrugës së Kombit, të akuzuar për shkatrim pronesh, shkatrim të pronës me zjarr dhe kundërshtim të punonjësit të policisë. Kryeministri Rama akuzoi opozitën se po e përdorin Kukësin si shishe benzine për të djegur rrugën drejt Bashkimit Evropian. Sipas Ramës, ajo është rrugë humbur pak dhe që do zjarr kaos për t'i shpëtuar drejtësisë. Gjiknuri tha nga ana tjetër se dëmin e pësuan shqiptarët, jo firma private. Partia Demokratike braktisi sot komisionet parlamentare ku opozita u përfaqësua vetëm me deputetët e LSI-s. Njëri prej tyre u deklarua kundër aksionit politik të Bashës për mosbindje civile. Edhe deputetët e Partisë Socialiste kritikuajnë qëndrimin e Partisë Demokratike. Qytetarët janë të ndarë sa i takon thirrjes së Bashës për mosbindje civile, madje thonë se nuk duan të përzihen fare me politikën, por ajo që i bashkon është kërkesa për ulje të taksave. Presidenti i Rusisë Putin do të takojë sot homologun turk Erdogan në Ankara. Putin dhe Erdogan do të ndjekin ceremoninë e fillimit të ndërtimit të centralit të parë bërthamor të Turqisë me bashkëpunimin rus. Do të shohim tani zhvillimet më konkretisht, duke realizuar fillimisht një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Klajdi Bodli, i cili ndodhet pranë protestuesve në drejtorinë e policisë Tiranë, por përpara se ta bëjmë këtë, përpara se të kuptojmë cila është situata atje që do të na e përcjell kolegu Bodli, dua t'ju informoj se gjykata e Kukësit pritet të vendosë nesër për masën e sigurisë për 23 personat e ndaluar pas protestës dhe shkatërimeve në terminalin e rrugës së Kombit. Seanca është njoftuar të fillojë në orën 9, ndërkaq familjarët e të ndaluarve vijojnë të protestojnë dhe paralajmërojnë se do të bllokojnë rrugën e Kombit nëse nuk lirohen të afërmit e tyre. Le ta ndjekim së bashku materialin e përgatitur fillimisht nga kolegu Armir Mehaj. Ndryshe nga sa prisnin banorët e Kukësit dhe familjarët e të arrestuarve për protestën e rrugës së Kombit, se në gjykatën e Kukësit sot do të jepej masa e sigurisë në ngarkim të arrestuarve, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Sipas gjykatës janë vonesat në sjelljen e dosjes nga ana e prokurorisë, ata të cilët e bëjnë të pamundur zhvillimin e seancës gjyqësore për dhënien e masës së sigurisë. Kërkesa nga organi akuzës u paraqit në orën 9:45. Gjyqtarja e gatshme ka vendosur që seanca gjyqësore të zhvillohet nesër në orën 9 në gjykatën e rrethit gjyqësor Kukës. Zoti Korbi do të zhvillohet për të gjithë një herë? Për të gjithë një herë është ka mundësi të zhvillohet, megjithëse salla është e vogël e pa mjaftueshme, por gjithsesi ne do insistojmë që të jenë 23. Prokuroria ka sjellë të njëjtën akuzë për të gjithë? Të njëjtën akuzë, po. Akuza për cilën ka sjellë prokuroria në gjykatë është 236 dyshi, që është kundërshtimi i punësve të policisë, edhe shkatrimi i pronës në 150 i Kodit Penal. Ndërkohë, banorët e Kukësit dhe familjarët të arrestuarve shprehen se ata presin që nesër gjykata të sjellë lirimin e të arrestuarve për protestën në rrugën e Kombit, ndërsa ka prej atyre të cilët thonë se do të vazhdojnë qëndrimin e nisur në datën 31 për të vazhduar dhe kundërshtuar tarifën e vendosur për rrugën e Kombit. Ma e men, e dirove si të këta, ti nuk ke mosha thumë nesër në Kukësit. Unë ja këmë e Tiranës votën, 25 vjetë. Unë ja këmë unë jam një mojtë. Harap mi qonë vota ime. Ku dhish Kukës, bani dhukojt mirë. Nesër, që ose djemë të tonë, nuk dalin nga burgi, rruga Kombit të ura të të bëkohet. Për News24 nga Kukësi, Armir Mehaj. Sot përpara drejtorisë së policisë të Tiranës janë mbledhur një grup protestuesish sërish, të cilët vijojnë të kërkojnë lirimin e 23 personave të ndaluar në Kukës pas protestës së dhunshme kundër tarifës në rrugën e Kombit. Ka patur edhe një moment tensioni që e keni ndjekur live në News24 gjatë kohës që transmetoi emisioni Me zemër të hapur, por le të kuptojmë çfarë ndodhi dhe cila është situata që mbizotron atje në këtë moment. Është kolegu Klajdi Bodli. Klajdi, përshëndetje. Përshëndetje Ola, atëre si që thatë dhe ju, para pak minutash ka pasur një tension mes protestuesve dhe forcave të policisë. Disa prej protestuesve i kanë kërkuar uniformave blu që të bashkohen bashkë me ta dhe të jenë mbështetje të tyre për arrestimin e padrejtë, siç e quajnë ata, të 23 personave në qytetin e Kukësit. Gjatë gjithë ditës relativisht protesta është karakterizuar nga tone të qeta, përveç një momenti në fillimin e saj kur policia i kërkoi protestuesve që të lironin rrugën kryesore.
kërkesë e cila nuk është zbatuar nga ana e tyre, aty ka pasur një moment tensioni por që është shuar sërish. Gjithashtu duhet theksuar se sot ka qenë e shtuar prania e disa prej eksponentëve të Partisë Demokratike, deputet dhe funksionarë të lartë të saj, ndërkohë në momentin që flasin numri i protestuesve është i ulët, duhet thonë pak më i ulët se 2 ditët e tjera. Ndoshta protestuesit janë të lodhë. Kush janë protestuesit? Kush proteston? Lutem, mund ma specifikosh kush janë njerëzit që protestojnë? Tashmë sot duhet themi që protestuesit i ndajmë në 3 kategori. Është një pjesë e familjarëve dhe banorëve të Kukësit, të cilët protestojnë duke kërkuar lirimin e të afërmëve, familjarëve dhe miqve tyre. Është një pjesë e shoqërisë civile dhe tashmë besoj do ta themi plotësisht është shtuar dhe Partia Demokratike dhe deputetët e saj, duke qenë se një pjesë e mirë e deputetëve të Partisë Demokratike dhe eksponentëve të saj të lartë kanë qenë këtu, ndërkohë është vënë një pranie vogël e deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Vetëm para pak minutash ka qenë pranishme ish ministra Klajdia Gjosha, ndërsa në momentet e para asnjë prej deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk ka qenë i pranishëm në protestën para drejtorisë së Policisë Tiranës ditën e sotme. A mund të ma sqarosh edhe një herë të lutem se përse ndodhi ai tensionim që gjithë shikuesit ndoqën live pak momente më parë? Edhe rola tutën se nuk e dëgjova për shkak. Nëse mund të na sqarosh edhe një herë se përse ndodhi ai tensionim pak më parë. Pse pati tension në atë protest? Disa protestues i kërkuan forcave të policisë që të bashkoheshin bashkë me ta për t'i mbështetur në kauzën e tyre për lirimin e 23 personave të ndaluar për protestën e së shtunës në Kukës. Ka pasur tensione dhe, si themi, përplasje vogla fizike midis policisë dhe disa protestuesve, me ndërhyrjen e disa protestuesve të tjerë situata është normalizuar, disa prej tyre janë drejtuar që me forcat e policisë nuk do të konfliktonin pasi ato janë krye të detyrës. Ka qenë konflikti që zgjati pak minuta, por që do të thonë që për momentin e ka ndezur atmosferën, një pas një protestuesit po vijnë të marrin fjalën për të kërkuar lirimin e 23 të ndaluarve, e cilësojnë në arrestimin e tyre të pa lishëm, si dhe shtyrjen e masës së sigurisë për ditën e nershme e konsiderojmë sërish të palishëm. Qartë. Faleminderit Klajdi për informacionet e përcjella në studio, ishte kolegu Klajdi Bodli. Ndërkohë rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me lajmin e fundit. Gjykata e apelit në Shkodër ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest shtëpie dhe pa mbikëqyrje policore për kryetarin e Bashkisë së Lezhës, Fran Froka, i akuzuar për tjetërsim prone tek Rana e Hedhun. E njëjta masë edhe për Gjon Dokën, kryetari i Këshillit të Qarkut të Lezhës. Do të lidhem tani me Senat Nikëshiqin për të mësuar më shumë. Senat, përshëndetje. Po, përshëndetje nga Shkodra, atëherë sapo ka përfunduar seanca gjyqësore për 8 dyshuarit, mes të cilëve kryetari i Bashkisë së Lezhës, zoti Fran Froka, kryetari i Këshillit Gjon Doka, i cili nuk ishte i pranishëm, por përfaqësohej nga avokati i tij, nën kryetari i Bashkisë së Lezhës, Enver Hafizi, por edhe pjesa tjetër e punojësve, një prej përfituesve, siç dyshohet Pjetër Nini. Për këto për tre më të rëndësishmit, nëse mund të themi, në këtë proces, gjykata e apelit në Shkodër ka vendosur arrest shtëpie, por pa mbikëqyrje policore, si dhe ka hequr edhe mos komunikimin me personat e tjerë. Pra kushdo ka drejtë që të shkojë në shtëpinë e kryebashkiakut, të kryetarit të Këshillit apo nën kryetarit, sepse deri tani ka qenë e ndaluar me vendimin e gjykatës së shkallës së parë të Lezhës, dhe vetëm kjo ka ndryshuar në fakt, por janë lënë sërish në arrest shtëpie, ndërkohë që gjykata e apelit të Shkodrës nuk ka pranuar kërkesën e prokurorisë, e cila kërkoi këtu në gjykatën e apelit të Shkodrës kërkoi arrest me burg për të dyshuarit, dhe kjo kërkesë e prokurorisë nuk është pranuar. Ndërkohë që avokatët mbrojtës të dyshuarve kanë hedhur poshtë çdo akuzë në lidhje me personat që mbrojnë, duke kërkuar pafajësinë ose edhe një masë lehtësuese detyrim paraqitje. Megjithatë, kjo nuk është pranuar nga ana e gjykatës, por gjithsesi heqjen e mbikëqyrjes policore, avokati i kryebashkiakut Fran Froka e ka quajtur si një hap më përpara, por nga ana tjetër është shprehur se institucionet tona janë të dobta sa i përket anës ligjore dhe mund të ketë edhe keqkuptime të tilla. Gjithsesi duhet ta shohim në Po, Senat. Duhet ta shohim në vazhdimsi se si do shkojë ky proces, sepse avokati i mbrojtës i kryebashkiakut thashë do të bëjë rekurs në gjykatën e
ka ndjekur sërish të çështje dhe për kërkuar testim masës ose pse jo dhe pafajësi. E qartë, faleminderit senat, le ta ndjekim pikërisht të prononcimin e avokatit. Pjesërisht u realizua vullneti ynë, realisht gjykata me të drejtë nuk pranoi ankimin e prokurorit, i cili kërkonte rikëthimin në burg të klientit tim edhe disa klientëve të tjerë. Kërkesat e prokurorit ishte paligjshme dhe fillim deklaroi në gjykatë. Në ana tjetër gjykata rregulloi atë izolim të paligjshëm, të cilën e urdhëroi gjykata e rrethit gjyqësor Lesh, me caktimin e masës sigurimit të arrestit shpirt. Praktikisht ajo ishte një gjë që nuk ka ndodhur më parë dhe nuk u ndodh. Të gjë gjykata e apelit e rregulloi, megjithatë unë prisja që gjykata të ndryshonte vendimin dhe të jepte një detyrim për paraqitje në gjyqësor. Pasi hetimet vazhdojnë dhe kryetari i bashkisë si mandatuar duhet të ushtronë funksionet e vet. Në këtë mënyrë sigurisht ai ushtron funksionet, duke firmosur aktin në shtëpi, duke pengon më. Dhe të vetën që të mirë që bëri gjykata ishin këto dy gjëra. Fakti që nuk pranoi kërkesat e prokurorit duhet seksual paligjshme, si dhe shfuqizoi ato ndalimet antiligjore dhe antikushtetuese të cilat kishte bërë gjykata e Për më tej ne do të mendojmë dhe jo besoj, por jam i bindur që do të shkojmë drejt kursit gjykatës më lart. Tek e cilat do të kërkojmë pikërisht ato që se realizohen sot. Pra, heqen edhe të arrestit shkues. Pjesërisht Opozita e Bashkuar deklaroi se do të nisë aksionin opozitar me mosbindje civile. Kryedemokrati Lulzim Basha ju bëri thirrje qytetarëve të refuzojnë pagesën e taksave të rritura nga Rama, ndërsa la të hapur si pjesë të aksionit opozitar edhe bojkotin e seancave parlamentare. Në mbledhjen e frontit të bashkuar opozitar dhe krerëve të degëve në rrethe, lideri demokrat Lulzim Basha dhe ish kryeministri Berisha thanë se mosbindja civile është rruga e vetme për të rrëzuar qeverinë Rama. Policia nuk arreston agrongjata, nuk arreston habilet, balilet, e kriminalet besot. E tani nuk ka për pas më asnjë peticion apo kërkesë zyrtare për mitingje. Vinë t'ju arrestojnë ju, arrestojnë deputetë, më arrestojnë mua. Kërkesë nuk ka për pas. Loja në fund. Kur ata fillojnë të sillen si policia e ligjit, atëherë ne do të trajtojmë si policia e ligjit. Ditë për ditë, ku të nateket, ku të vendosim, ku të duhet, por motivojnë njerëzit dhe të kemi një drejtim të shtatë që do drejtojë mosbindjen civile gjerë për mbyshjen e tij. Tu themi edhe herë një mirënjohje të thellë atyre lumjanëve dhe të gjithë atyre që ishin aty të cilët bën një shkundje, një tërmet në nërgjegjet, në vendijen tonë për të pritur gjerdit në fitores. Dy liderët opozitar deklaruan mbështetjen e tyre ndaj 23 të arrestuarve që protestuan kundër tarifës në rrugën e Kombit dhe për të cilët pritet të jepet masa e sigurisë. Opozita do të jetë e pranishme, do të jetë në ballë të çdo organizimi për ta bërë mosbindjen qytetare, formën e parezistueshme që do të rrëzojë këtë band pushtet dhe do t'i hap mundësinë shqiptarëve për të zgjedhur një qeveri të shumicës me votë të lirë që i shërben shumicës dhe respekton pakicën. Ndaç në Kukës apo ndaç në Tiranë, gratë dhe vajzat shqiptare do t'jenë në përkraje të atyre burrave të cilët me të vërtet i dhanë dinjitet shqiptarëve. I dhanë dinjitet këtij populli që Edi Rama me një fjalor rrugaçi i thyu në mënyrën më vulgare që nuk ka guxuar dot asnjë pushtues t'ia bëjë shqiptarëve. Refuzimi çdo takse të rritur nga Edi Rama do të jetë një nga format e mosbindjes civile që do të ndërmarrë opozita. Të refuzojnë çdo taks koncesionare dhe çdo rritje taksash. Taksën të vëshën e biznesit vogël, sipërmarrjes biznesit vogël, taksat e rritura të ujit, taksën e rritur të pronës dhe çdo taks të rritur nga Edi Rama për të mbushur xhepat e tij dhe të bandës me cilën qeverisë vendit. Bojkoti i seancave parlamentare ishte një tjetër formë e reagimit opozitar që Basha la të hapur. Ne do të ndërthurim të gjitha format e nevojshme të aktivitetit opozitar ashtu siç e gjykojmë të përshtatshme për të arritur qëllimin, për të qenë në krah të njerëzve të thjeshtë
dhe të vuajtur të këtij vendi. Këtu nuk ka më rregulla loje demokratike. Hapësira e vetme për të qëndruar në krah qytetarëve është mosbindja qytetare. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas thirrjes së opozitës së bashkuar për mosbindjet civile. Përmes një statusi në Facebook, Rama shkruan se veprimet e opozitës kanë dy qëllime: të pengojnë integrimin dhe të shpëtojnë drejtësisë. Sa i përket tarifës së rrugës së Kombit, kreu i qeverisë thekson se kur opozitarët e sotëm ishin në qeveri, e bën tenderin e pagesës së rrugës 8-9 euro dhe sipas tij, pasi dështuan i vun zjarin patriotik e duan ta përdorin kuksin si shishe benzine për të djegur rrugën europiane të Shqipërisë. Mjerë kush ju beson rrugë humburve, pat dhe që duan zjarre kaos për t'i ikur drejtësisë, shkruan Rama. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Kryemadhi deklaruan mbrëm se brenda kësaj jave nis mosbindja civile dhe protesta masive në të gjithë vendin. Basha e Kryemadhi u bën thirrje qytetarëve të mos paguajnë asnjë taksë dhe të bashkohen në protestë. Partia Demokratike e braktisi sot komisionet e kuvendit ku opozita u përfaqësua vetëm me deputetët e LSI-s. Njëri prej tyre, deputeti Robert Bitri, u deklarua kundër aksionit politik të Bashës për mosbindje civile. Edhe deputetët e Partisë Socialiste kritikuajnë qëndrimin e Partisë Demokratike. Zoti Basha, s'është kryetari i partisë time. Zonja Kryemadhi ishte dje në mbledhje. Nuk bëjnë mendim të njëjtë? Unë nuk ndaj të njëjtin mendim. Si mendoni, si bëhet buxheti i një vendi, si ecën përpara një vend, duke mos paguar taksa dhe tatime? Këtë po bën thirrje Lulzim Basha dhe thjesht vetëm për interesat e pushtetit të tij personal. Pa diskutim që qëndrimi dje në mbledhjen e përbashkët ishte shumë i qartë. Unë personalisht jam gati për të qenë me çdo shqiptar dhe nuk mund të rrim pa reaguar ku taksat rriten çdo ditë dhe kur varfëria thellohet edhe më shumë. Komenti vetëm është hap mbrapa, nuk ka ku na çon asnjë vend. Thirrje anti-shtet destruktive dhe të pakuptim do të zgjidhi problemet e brendshme të PD-s duke krijuar amulli. Në momentin që Shqipëria pret ftesën për të nisur negociatat, opozita do të krijojë çështje të tilla për të penguar. Basha është antikushtetues, po si ka kjo mosbindje civile qa? Pse duhet të jetë mosbindja civile? A jeni dakord për taksën për tarifën 5 euro zoti? Nuk jam ekonomist, por që rruga do ketë një tarif patjetër, po që kuksi duhet lehtësu edhe kjo duhet banë se s'ban. Banorët e kuksit. Jo, jam dakord që t'jeni më prezentët atje ku rrëmbehen njerëz në polici, ju jeni gjithë këtu, atje njerëzit rrëmbehen, nuk e din, janë kthyer në desa parasidos, gjë që bëjnë vetëm juntat. Kështu që besoj ky është qetësimi më madhor dhe kjo, po ju do t'i paguani taksat? Jam shumë i lutur që do paguani taksat, edhe jeni të lumtur me taksat e larta. Më datë 17 prill, gjithë shqiptarët presin një lajm të mirë për Shqipërinë dhe për aspiratën tonë për integrim europian dhe ky përshkallëzim i sjelljes opozitës ka të bëjë pikërisht me të gjitha pritshmëritë që komisioni në mesditën e 17 prillit do të rekomandoj hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian pa asnjë kusht, dhe ky është një lajm shumë i mirë për gjithë shqiptarët, por nuk është një lajm i mirë për treshen Berisha Basha Kryemadhi, të bërë bashk pikërisht nga një arsye që gjithë shqiptarët e dinë, procesi vettingu dhe reforma në drejtësi po ecin përpara. Qytetarët duket se janë të ndarë sa i takon thirrjes së Bashës për mosbindje civile, madje shumë prej tyre thonë se nuk duan të përzihen me politikën, por ajo që i bashkon të gjithë është kërkesa për ulje të taksave. Kemi punë me politikën fare, këtu jemi për drejtat tona. Nuk më intereson asë djathta, asë mojta. Neve, si mosbindje civile, do të përgjigjemi vetë si popull. Nuk kemi bëjmë me thirrje të kryetarëve të partive. Po ndalshin gjithë dhe na gjithë do dalim këtu, se s'kan që qa do humbim. Ne s'kemi punë, s'kemi asë gjë. Jo gjithë me shtip popullin, si në kohën e monizmit. Nuk jem si mos me bin shtetit. Unë jam se shtetit do të shohë që ku është qytetari.
që të ardhë shka që s'ka. Shteti demokratik mahet me taksa. Duke më shteti demokratik me taksa, dhe me thonë duhet vënë taks. Pa taksa duhet jetë më ulët për ashtu se paguhet me një vend tjetër, është vënë qysh në 2008 ose në 2010, nuk e di mirë unë. Pra duke vënë 2010 taksi nuk duhet vetë taks tjetër. Pra taks duhet vetë ose të paktën nga 5 euro taks të bon 1 euro. O do i bindë si që keme te, po s'pa del gjithë populli. Duhet me dal gjithë populli, jo zbajnë punë 100 vetë. Taksat duhet puna, duhet të dyja paralel. Se jam 4 mashkuj në shtëpi, nuk firmos i kon. Ka më rëvoj punë, se kisha është boj pa dërushëm. Ki shife mas janë një muju, kur të vend të raun ke Shqiponja, ke Dugana, kusht hinë Tiranë pagun 5 euro, edhe në kam. Një zonjë e cila në kishën e Laçit, në kishën e Shënandohut, siç njihet nga të gjithë, po tregtonte aty qiring, pretendon se është dhunuar nga policia. Le ta dëgjojmë bashkë se çfarë pretendimi ngre kjo zonjë. Unë kam qenë ke kisha, kam dalë si gjithë tjetë, të më në shetë të qëri, erdi policia, edhe na tha, largoni. Na nuk u largom asnjë, dhe unë si gjithë tjetë, po isha ma bajorshme si tjetë, jam e smunë. Edhe morën, erdi policia bashkjake, edhe mori arkën e qerive. Edhe më tha, tash të i morëm ne, nuk e do të shesësh ma, i morëm. Unë i thash, qerit i kam marrë me bërsh, nuk i kam pagu lek, kam për të pagu lek to, edhe do të shkoj dhe unë mas qerive. Ku të qoni qerit dhe unë do të shkoj mas qerive. Merdim qoni, ndashin polici, ndashin ku të më qoni mu edhe shkova me hap deren me hy makin, ku kishin fot qerit. I thash do vi dhe unë me ju. Thash se kam dalë për hall. Pastaj, ato morën në më thonë, këtë makinë nuk do të hysh. Se makina nuk është makinë për me bëj njerëzit. Kjo është makinë për me të marrë mallin. Edhe unë, atë mora me hy mrena, mora në ndërkohën policisë, më kanë shtysë, më thonë, nuk do të hysh makinët, edhe unë kam ra pa ndjenja, do me thanë vetëm kër e kam pa vetën ke spitali. Kam dëmtime se jam mretëm dhe më komplet trupi. Më shtynë se mos me hip makinët, edhe qirit nuk do i marrësh, do i marrim ne. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri tha se dëmi shkaktuar gjatë protestës në rrugën e Kombit shkon në disa miliona euro. Ministri i theksoi nga ana tjetër se këtë dëm e pësuan shqiptarët dhe jo firma private. Shpreh keqardhjen e thellë edhe si antari i qeverisë në lidhje me dhunën barbare që ndodhi disa ditë më parë në një objekt publik, duhet ta theksoj, se pavarësisht se menaxhohet nga një koncesionar privat, rruga është publike dhe gjithë aseti i përket shtetit shqiptar. Dhe fatkeqësisht kjo dhunë barbare u nxit nga zjarrvëzit e Tiranës, sepse aty nuk ishte i gjithë populli i Kukësit, ishte një grup i vogël njerëzish i motivuar politikisht dhe siç edhe dënat po e tregojnë për ditë, njerëzit e ndaluar nga policia, njerëz me background kriminal, njerëz me precedent penal dhe që s'kan lidhje me protestën për tarifën e shërbimit të një rruge, por thjesht janë të nxitur dhe të manipuluar politikisht nga ata të cilët e harruan dhe atë çështje dhe kanë kaluar te çështje tjera sepse synimin e kanë thjesht politik, duke mos ardhur në pushtet me vot, kanë gjetur forma tjera për gjoja të destabilizuar vendin dhe me shansin ose me shpresën se do kenë mundësi të vinë pushtet. Po bëjnë një vlerësim paraprak të dëmeve të shkaktuara në stacionin e tollimit, pra stacionin e marrjes tarifës, ku do të shumë shpejt do të kemi dhe shifrën finale të dëmit, por nga një vlerësim paraprak dëmi shkon në disa miliona euro. Fatkeqësisht, gjithë dëmi i shkaktuar nuk u bë një privati, po ju bë taksa paguesve shqiptar, të gjithë shqiptarëve të tjerë, të cilët me taksat e tyre dhe me kontributet e tyre kontribojnë për mbarvajtjen e pronës publike dhe shërbimeve bazë publike të këtij vendi. Natyrisht mund lindi pyetja, a mund parandalohet ky proces?
Mbase mund të ishte bërë më shumë për sa i përket konsultimit dhe informimit të publikut, megjithëse duhet thënë që kjo gjë nuk ka qenë e panjohur. Ky koncesion është dhënë në vitin 2016 dhe me tarifa më të larta kanë qenë të ditura që në vitin 2011, që në kohën e qeverisë së Liberishës. Pra çdo projekt, çdo asept, qoftë merri si shtëpinë tuaj dhe rrugën, ka një kosto mirëmbajtje që nuk është mangë dot. Mungesa e një strategjie nga ana e qeverisë shqiptare në vazhdimsi për mirëmbajtjen ka sjellë që ne 5 deri në 10 vjet fillojmë bëjmë ndërhyrje tërësore që kushtojnë shumë më tepër para. Dhe minimalisht mirëmbajtja do të për një periudhë 5 deri në 10 vjet kërkon një vlerë për 1.5 milion euro për kilometër. Kjo është një kosto normale. Pas deklaratës së ministrit Gjiknuri, deputetja demokrate Jorida Tabaku tha se qeveria po gënjen qytetarët për koston e mirëmbajtjes së rrugës së Kombit. Sipas saj, mirëmbajtja e rrugës kërkon vetëm 10 milion euro në vit. Rruga e Kombit ka 5 vite që nuk mirëmbahet. Kërkon një buxhet minimal. Kërkon vetëm 10 milion euro në vit për të mirëmbajtur rruga e Kombit. Ndërkohë që këtë gjë nuk e ka bërë qeveria. Sot përsëri gënjyen shqiptarët dhe i thanë që mirëmbajtja e rrugëve kërkon një shumë jashtëzakonisht të lartë stratosferike për buxhetin e shqiptarëve. Sot përsëri dhe Rama dhe Gjiknuri gënjyen duke thënë që ky buxhet është i papërballueshëm, kështu që duhet ta paguajnë shqiptarët. Qytetarët e Kukësit dhe shqiptarët kanë kthyer përgjigje që tarifa e rrugës Kombit është e papërballueshme për to. Mbasi qeveria të kthej përgjigje se pse bën avokatin e koncesionarit, se pse nuk e përdor taksën e qarkullimit për ndërtim rrugësh dhe për mirëmbajtje, atëherë qytetarët janë në të drejtën e tyre për ta refuzuar për ta paguar këtë taksë. Kjo taksë është antikushtetuese, kjo taksë është antiligjore. Bashkimi i dhomave shqiptare të tregtisë dënoi dhunën e ushtruar të shtunën mbi sipërmarrjen private. Përfaqësues të biznesit thanë se mirëmbajtja e rrugës ka kosto të lartë, por kërkuan që problemi të zgjidhet me negociata. Biznesi një zëri dënon aktet e dhunës së ndodhura 2 ditë më parë në rrugën e Kombit. Ata janë shprehur se janë kundër këtyre veprimeve që cënojnë investimet private. Dënojmë rënd çdo akt vandal dhe të jashtëligjshëm ndaj sipërmarrjes private shqiptare, e cila në rastin konkret ka pësuar dhe dëme për disa miliona eurosh. Asnjë sipërmarrës nuk është oligark. Është një sipërmarrës i cili ka një kontratë, është një sipërmarrës i cili investon në Shqipëri. Në qoftë se ne do kalojmë në slogane të cilat nuk i shërbejnë stabilitetit dhe qëndrueshmërisë, nuk i shërbejnë investimit, nuk i shërbejnë ekonomisë, atëherë çfarë sinjali? Ja të bëjmë një kundrapyetje. Ku është sinjali që transmetohet sot te qytetari? Për presidentin e Business Albania Luan Bregasi, po negociohet me koncesionarin për të ulur tarifën për përdoruesit e shpesh të rrugës. Sipas Bregasit, kjo tarifë funksionon dhe në vende të tjera të botës. Dhe përderisa kemi thënë që Durrësi, domethënë, është porta e Ballkanit dhe normalisht është edhe porta e Kosovës dhe e vendeve të Ballkanit Perëndimor, sigurisht nga kjo pikpamje duhet të rikonsideruar një bashkëbisedim, një negociat midis koncesionarit dhe kompanive private. Janë në hapësira që për kompanitë që do kenë trafik të dëndur në shkëmbimet ekonomike tregtare me Kosovën, tarifa do të rishikohet dhe do të ridiskutohet dhe do të rinegocohet me ato kosta që do të jenë të përballueshme nga kompanitë që zhvillojnë aktivitet në Kosovë. Projektues dhe inxhinier të fushës janë të mendimit se kostoja 5 euro nuk është e lartë për matësinë që ka rruga. Vetëm tuneli kërkon një shifër jashtëzakonisht lartë të mirëmbajtjes, vetëm tuneli. Dhe keni parasysh, po ju them vetëm këtë, që një tunel në fqinjin ton këtu në Malzi, që është vetëm me një tub, që nuk ka pas fare probleme të mirëmbajtjes, se kalon në formacione shumë të mira, me një distancë, me një gjatësi tuneli 4 kilometra, paguhet një shifër shumë e lartë, 2.5-3 euro. Dhe vetëm me këtë në qoftë se do të merrni parasysh, domethënë, kuptohet që kjo tarifë për 5 euro nuk është shumë e lartë. Javën e shkuar, kompania që ka fituar koncesionin për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit nisi aplikimin në një tarifë 5 euro për kalimin e çdo mjeti të thjeshtë dhe kjo tarifë përshkallëzohet në rritje në varësi të llojit. Aplikimi i tarifës nuk diferencoi asnjë nga qytetarët që kaluan atë, përfshir banorët e zonës, të cilët të revoltuar protestuan të shtunën.
Vritet me armë zjarri kryetari i fshatit Rehov në Poliçan. Policia bën me dije se Jonus Banaj ndërroi jetë disa orë pasi u transportua me helikopter në spitalin e traumës në Tiranë. Banaj u plagos nga 58 vjeçari Fatmir Cenaj, tentativa e të cilit për t'i shpëtuar policisë ka zgjatur shumë pak dhe autori u arrestua, teksa ishte fshehur në kodrat e fshatit. Policia sekuestroi gjithashtu armën tipa automatik model 56 me cilin 58 vjeçari qëlloi shkreun e fshatit. Konflikti për pronën dyshohet të ketë qenë motivi i ngjarjes, ndërsa hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të saj vijojnë. Mbetet aktiv zjarri që shkrumboi një magazin dhe një banesë në zonën e ish frigoriferit në Tiranë. Gjithçka nisi pas ditën e djeshme kur flakët ranë fillimisht në magazinën 2 katëshe me vegla pune dhe pajisje elektrike dhe u përhapën me shpejtësi në ndërtesën 4 katëshe ngjitur me magazinën ku ishin vendosur zyrat e punës së pronarit të magazinës dhe banesa e tij. Në operacionin për shuarjen e flakëve u përfshin të gjitha mjetet zjarfikse të Tiranës, si dhe në ndihmë erdhën forcat e ushtrisë. Në çdo kënd të territorit të përfshirë nga flakët u vendos nga një autobot që pomponte ujë, duke bërë të mundur lokalizimin e zjarrit, si edhe të shpëtoheshin 2 punishte, një robalqepsi dhe një mobileri, shumë pranë magazinës. Ende nuk është zbuluar nga se u shkaktua zjarri, pasi grupi hetimor e ka të pamundur të nisë nga puna për shkak të vatrës së zjarrit ende aktive. Dyshimet e para shkojnë për një shkëndije elektrike. Nga të dhënat paraprake, dëmi llogaritet të shkojnë në disa miliona euro. Rikthehemi me informacionet nga vendi. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati mori pjesë në ekspozitën Shkodra, Familja, Shtëpia, Historia ime. Aktiviteti u zhvillua në shtëpinë e Ismet Halilit, monument kulture, kategoria e parë, dhe u shpalosën 50 foto të shtëpive shkodrane dhe të Prizrenit përpara viteve 90. Ministri Bushati bëri me dije se si vjet është viti evropian i trashëgimisë dhe kjo ekspozit është vetëm një pjesë e trashëgimisë kulturore dhe kontributit që ka Shkodra jo vetëm në historinë e Shqipërisë, por edhe të kombit shqiptar. Për ministrin Bushati dhe përzgjedhja e Shkodrës dhe Prizrenit mbart edhe simbolikën e bashkimit kombëtar. Ne kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, ju ftoj të klikoni në balkanweb.com. Aty njeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton. Mjafton të klikoni mbi live streaming që gjeni në balkanweb.com. Ndajemi këtu së bashku, mirupafshim.